Kua për të zgjuar hapësira tani për telefonatat e teleshikuesve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë sot du me folë për dy tema që më duket se janë interesante me një zhubë, bliku. E para, çështja e emërtimeve. Unë nuk mendoj se asë një institucion ose asë qoftë edhe një klub nuk ka drejt me emërtu pa lejen e bashkisë, sepse nuk është vetëm dëshira e ti për me pas atë emën, por është edhe çështja se ajo pasqyron kulturën e një populli. Si, si, në klub edhe barët se keni fjallën. Emërtime që nuk, një bar. Nuk përputhen as pak me atë që ka ndarë me i dhanë kuptimin. Për shembull, unë po marr teatrin Migjeni. Migjeni nuk ka shkru as një rresht, as komedi, as dram. As nuk ka qenë regjizor, as nuk ka qenë aktor. Pra unë nuk më ri me kuptu se pse sot lehen jashta këti emërtimi ata që meritojnë me pas emnin e këti teatrit. Si për shembull, Zef Jubani, një aktor me famë, edhe jo vetëm shqiptare, por edhe europiane në lutjen e kopratit, ose edhe në role tjera, kemi Andreas Kanjetin që është një regjizor i Mirfield, kemi Lesh Shlakun që është një regjizor i Mirfield, kemi edhe emna tjerë që do të meritoshin me pas emnin teatrin, emnin tjerë. Kuptuam, po, çështja tjetër? Nga ana tjetër, nuk do të harroni një gjatë tjetër, kemi një mori universitetesh edhe jemi vani i parë në botë për numër universitetesh në proporcion me popullësin, unë nuk e kuptoj se qka janë gjithë ta universitetet që ne do të dishim në basë numër universiteteve, do të ishme edhe dhe një mame kulturë në botë. Kështu që kja është e qëdishme. Edhe emërtimet e universiteteve janë tepër qëdishme. Mos do të një, po ne kemi intelektual të mirë fillët, jo me një e me dhejtë, por edhe me qina që janë të harumë. Edhe ka universiteti Europian, universiteti Argenti, universiteti X, universiteti Y, që nuk kanë kur farë kuptimit. Pa, a nuk shohin këta universitetet e huja se si janë emërtu? Si janë. Po jam është një pa universiteti para qëtë kulturën e ati që e emërtën, edhe të popullit, sepse a i përfaqëtën kulturën e popullit matë emërtën. Oke. Okay. Pa ne, unë jam tepër i qëditën, pse nuk rishikohen këta gjana? Nga në tjetër... Ja përshtyven që do vazhdojnë në mbeden i qëditër? Për të mështë presidentin me ta, per dekurimin që u ka ba njerëzve të shumë bujtën të kampit të Pelenit, edhe me bërë shumë mirë që kampit të Pelenit bat një muze historik nga ma do me thanta që mund të eksistoj. E qartë, ju kuptova, falemderit, falemderit, mirë pafshëm. Presim në një tjetër telefonat, po mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me Zoti Bashkim do të thash vaka? Po, jeni drejt për drejt, po nuk është bashkimi. Po, po, më pali, kuptova. Nga Korça flas. Nga Korça, po. Jam një invalid. Ku jeni në një vend? Invalid, them. Si? Invalid. Invalid, po. Po. Ja që kam që në të kasat kemi 7-8 maj nuk mora vinë përgjitja nga Tirana, se si i beshë, së marë asë i lasë asë dje. Po e dine si në i loj përgjitja në një. Po të qa përgjitja prisë nga Tirana, jo? Po ke bje përro dërgohë të përra të bërë një të ne imi i kemi përqorë. Si? I kemi përqorët. Pa? Kemi 7-8 muaj, ma nuk të asë ilaqa, zja ta skrejnë asë një lojë përgjigje. Nga Tirana duhet vinë këto, ilaqet? Po, direkt. Po, qëfar ju thonë? Po, së ka përgjigja dhe në Korç, Korç ato të edhi Tirana. Dhe më thënë Korç që mërë një, jo në Tiranë? Përgjigje, jo, përgjigja dhe nga Tirana. O, ilaqet ku i mërë një? Po, në Korç që ma kërë për i marë me lejka. I mërë në Korç. Po, Korç, nuk e japin, merin bursim? Jo, po s'ka mune. U thonë, a pra, Korç e thotë s'na vinë nga Tirana, furnizohet nga Tirana? Po, po, do t'vinë nga Tirana direkt. Edhe nuk kanë ardhur, për qëfar medikamente është bëjt fjallë? Po, po, e ti mune, vonit, vonohet, për ata dhe e nënë muaj, e një vitë, vonohet. Vonohet? Po.
Po çfarë ilaçi është ky? Pastrus ma mësumu. Si? Pastrus që ma mësumu. Pastrues, për sytë? Po. Pa? E ilaçi tira, jo në një për kokën e oto. Jo për kokën e... Si keni këshu me, me emra? Po, jo pastamol, jo... Qarë? Po i lasë për kokën, në një pastamol në një. Si pra, për pastamolin nga Tirana e prisni unë, korqë? Jo, re. Se të më gjeta i bërë me lekën nga to, hajde. Mirë, mirë pafshim, ditë në varë. Shkëm një tjetër telefonat, mirë më gjes. Alo? Alo, mirë më gjes. Po, mirë më gjes. Në të dojmë dëgjosh në vëmëndri. Kam dëshirë, isha lama se na dëgjone në një... Na krye ministria, ose në një ministri tjetra, ministrie... Isha lama. E drejtsis. Mm. Unë jam një qytetar në Thiri. Pa. Kam një problem toke, do më dhe më kanë hapo një rrugë pa drejt në, në bashën time me Vullin. Kam blokuar rrugën... Kushe ka hapo rrugën? Rrugën e kanë hapur ata... të lagjes time. Njerë, do në fëqinjët? Po, fëqinjët, 8 familje. Për të kaluar vetë? Bile, bile doli edhe në televizor, par dje se këshin marë gazetarë dhe tjerit ata, këshin shkuar atje e bënë si tip proteste. Nga 8 familje, bënë 8 familje. Unë kam fituar 2 gjyqje. Shkallën e parë dhe apelin. Në shkallën parë i hodhën unë, apel e hodhën ata, ja. Dhe fitova të, të dyja. Pa. Rruga është verifikuar me specialiste. Dyherë. Rruga kryesore që është para shpive të lagjes, beri diku që ka qenë dyqani i bukës i lagjes, është edhe sot i shtruar. Nga i dyqan, beri të këta zotërinë, e kanë zaptuar këta dhe e kanë bërë kasove lopësh, edhe kanë bjellë portokale dhe limona. Pa. Edhe rrugën dhe kanë diluar mbrapa shpive tyre, edhe futën në tokën time që e kam me certifikat për mësie. Prandaj u mora sot që isha la... Tani, dhe... njësë, tani gjukata ka vendosur apeli në dobituaj për po, ju? Po, i kam të dyja vendime dhunë. Po, qëfar ndosë tani? Bile... Po prit, një sekund. Qëfar ndosë tani pas apelit? Përmbarime, qëfar bëri? Tani në basë apelit nëzirë urdhër zyra e mbrëmarimit, bënë thirë e policisë, edhe administratorit të frakullës madhe, dhe nuk e mbështesin. Si nuk e mbështesin? Nuk e mbështesin që të bëjë ekzekutimin për ndyllën në rrugës. E kanë zirë urdhërin për mbarime? Po. I e kanë zirë? Ka marë të dy e shkresa du. Data 10 si dhe data një... Data një 23. Po, dy urdhra nga përmbarime. Dy urdhra nga përmbarimi. Kujt drejtuar kujt? Drejtuar policisë edhe administratorit. Edhe ose ti themi bashkisë Thirit. Edhe administratorit. Po, bashkisë. Komunës. Po, komunë ska komunë tash. Magari bashkisë komuna. Edhe nuk e kanë mbështetur të dyja herët. Nuk e kanë realizuar këtë, s'kanë bërë asë, qa duhet bëjnë, qa u kërkon përmbarimi këtyre në shkres? Përmbarimi u kërkon në shkres që të zbatoj urdrin e gjukatës. Që qëfar, qëfar duhet bëjnë? Të bëjnë ekzekutimin... Po qëfar pra cilje shurdri? Urdhe? Cilje shurdri gjukatës? Urdri gjukatës të mos cenohet me prona ime. Në të prit, qa të bëjt, prishtet rrugat, blokohet rrugat, qa duhet bërë? Të mbyllet e rrugat të shkoj rrugat ku ka qenë. Pa. Asë një se ka zbatuar? Nuk e ka zbatuar të dyja. Prandaj atje janë plus që më bëjnë presion në jetë. Pa, normal. Më bëjnë presion në jetë. Ju keni bërë denoncim polici që ju bëjnë presion personal. Akoma për arsye se e kemi lanë këtë gjoja bashkije madhe thot që janë me pushime. Të bëjnë edhe një tjetër në javën e partë të shtatë. Jo, që ju kërcënojnë, keni denoncuar në polici. Jo, deri tani jo. Denonconi në polici me njerë që ju kërcënojnë. Pa ta kërcënojnë para gazetarit. Qa të më ti, edha media. Njërë ju dhe. Edha Euronews-i, edha Top Channel-i, edha dhe Apolloni.
Bile dha dhe fjallëm dime, që më mori gazetarin telefon mua. Po pra, po policia mund në mos ta këtë parë lajmet atë ditë, duhet t'ja dërgoni me shkrim denoncimin. Jo, ajo dhjetë që denoncimin duhet me shkrim, po ajo do bëhet. Okay. Me shkrim edhe me emra dhe emra ata që kërcënoj. Jure gjithë mirat e ta zgjithin këtë punë pa... Edhe unë kam pa konflikte, për ta zgjithin si pas... Në vesh, si pas letrave. Ministrit të... drejtësisë. Edhe kryeministrisë, megjithatë kryeministrit i dërguam në Facebook, i kemi shkruar ato që po ju them juve. Në rregull. Mirë, ju falenderoj. Gjithashtu. Edhe ju uroj ta zgjidhni me qetësi këto problemet jo. Mirupafshim. Shkruajmë një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirë, shkëputemi. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po. Përshëndetje, si jeni? Mirë, ju si jeni? Ç'kemi? Po hiq. Por mos kam gabuar, unë s'po të njoh. Kujt i keni rënë? Ë? Kush jete? Po ti. Ë? Koha për të zgjuar. Kishit gjë për të thënë? Si? Jemi emision televizion. Emision, po, përshëndetje, dëgjoj. Po, edhe u pikrisht ju kam rënë. Faleminderit. Unë jam një ve. Unë njoftëm. Gëzohem. Po, tani do thoni për çfarë morët apo jo? Po, pa tjetër. Unë jam i verbër, i aksidentuar gjatë shërbimit ushtarak. Po. Edhe kemi shumë probleme sociale. Po. I verbër invalid grupi i parë. Po. Dhe nuk trajtohemi as nga shërbimi shëndetësor, as dhe nga një problem tjetër. Kemi krijuar një shoqat që quhet shoqata e të aksidentuar gjatë shërbimit ushtarak. Është tjetër kjo, jo përtesa e shoqatës së personave që nuk shikojnë. Është tjetër, sigurisht që është tjetër të aksidentuar gjatë shërbimit të detyruar ushtarak. Ushtarak. Vetëm pse ka shumë. Po që se ka shumë të aksidentuar gjatë shërbimit ushtarak. Nuk janë shumë, këtë gjatë sepse flitet nga periudha 44, 45 dhe këtej. Po. Dhe pjesa dërmose janë të vdekur. Po. Kështu që rreth 70 veta bën ju them çka dhe bëj. Po, mirë. Kemi president Gim Gjonca nga Tirana. Po, tani çfarë problemi kishit? Tashti problemi ynë është nëse është e mundur nëpërmjet emisionit tuaj. Po. Të reklamojmë një numër telefoni në të cilën ne të lidhim me gjithë anëtarët e shoqatës në shkallë republike. Kjo nuk është normale, po. Po, okej. Okay. Sërë se zgjithë në i gjë. Okej, okay, atëherë e qatë të mund, kjo ishtë ajo, se ne jemi... Mirë, po ju mund të thonë, ku jeni? Jeni në internet, diku, keni hapur në i faqen që mund të gjenë njerëzit. Se po, ju e thatë, të një qenë. Shiko, këta janë kategori që kanë betër në zona rurale, kanë betër në zona të theva. Po, kanë gjithë një internet. Pa mbështetje, një pjesë pa familje, ke për asyshtë janë kushe shumë mbështetje. Mirë. Edhe shteti nuk mbështet absolutisht asë dhe më të vogën ndihmë, okay. Asë sociale, asë morale, asë ke për asyshtë. Mirë, po, jo, kemi... atë hynë ato, nuk hynë ju të kategoritë e invalidëve, të dëmtuarve të tjerë. Pse duhet specifikuar kjo nga shërbimi detyruar ushtarak? Ne thjesht jemi në tek ato, po trajtohemi thjesht si në kategorinë e një pensioni të moshës tretë. Po. Nuk trajtohemi si invalid. Pastaj ne jemi pjesë e statusit të ushtarakut si pjesë e forcave armatosa dhe nuk trajtohemi edhe tek statusi i ushtarakut. A jeni të status ushtarakut? Jemi pjesë që veprek ligjin në statusin e ushtarakut. Po, por nuk e përfitone. Por nuk e përfitojmë. E qërë. A jeni një partë të status ushtarakut, po ju jeni pjesë, të me thonë forcat e armatosa të Shqipërisë. Po kjo është një, është e diskutur shumë pak, nëse. Nuk e di. Atë sa të ka qenë shërbimi detyruar ushtarakut. Shërbimi detyruar. Po së mund të jetë gjithë populli forcë armatosur, apo jo?
Po normalisht që të shërbimi detyruar ushtarët pjesë e forcat armatosë, është në një i status ushtarakut. E qërë, po se tani janë ndryshe, janë këshu profesionist? Profesionist, po ne ishim shërbimi detyruar, po pra, shtetin në mori, në mori të aftë, dhe në ktheu të pa aftë duke mos në dhënë asë dhe një lloj ndime. Jo dha, pse nuk quen, nuk merëni asë një lloj ndime? Pensionin, pension peqërie, po për para? Pensionet peqëris? Absolutisht, kjo, jo. Si s'keni marju asë një pension, si i verbër? Shiko, nuk jam në moshën e pension, jam 57 vjeqë. Po pra, merë një pension për invaliditetit? I barabar pension im invaliditetit, i barabar me moshën e kretë. Një sekund, kur unë them qa merë një, usë mund thoni marë pension peqërie, ndërkoj që merë një pension invaliditetit. Ore, masa ime... Po pra, po ma thuaj tani si termin juridik cakt, qërë merë? Masa mund tjetë, të shtjetër gjë masa, merë pension. Jo, me kupto, marë pension invaliditeti, por të barabart me masën e i pensioni peqërie. Oke, jo është tjetër gjë. Me kupton, se ushtarët sot që shërben nja shtetit, trajtohen, marën, përfitojnë shumë gjara, tek strehimi, tek... Po, tjetër gjë sot, jam ushtarë profesionistët. Po pse, po unë që isha vëlletarë, shteti më më vrau. Pa. Shteti më vrau, letë më kujdeset atëre, asë të rejim jo. Edhe për një leje shpije, unë du të paguj gjitha takset që të ndërtoj një shpi. Du të paguj një shpi për shtetin, pas të filloj për vete, se një valet i ushtëri. Në që. Mirë, ju falenderoj, ju falenderoj atëre, Tullum Kodha dhe të tjerëve, falenderit shumë. Ju falenderit që me zgjatë dhe kohën, shumë falenderit. Gjithë të mirë. Mirë pafshim. Presim tjetër telefonat. Tani mirëmëngjes. Alo. Alo. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po emision e. Po koha për të zgjuar, po. Jeni drejt për drejt. Po dëgjoj atë pasletinën tuaj në këtë personin e vepër. Po. Një kërkesë njerëzore të kisha, kemi më tepër serioz me një statil me probleme të tila. Nuk ishtuat të tjetërit në hapë faqën në internet për konumin, ku tjetëri është i verbër. Jo, për duhet këtë, për mështë, sështë vetëm a i, kështë... Kjo është talje, në nështën të tjetë. Kështë të gjithë njerëzit e... E u të reklamoni, i lutëm, të reklamoni nominati, kam shumë respekt për jutë, kulturën tuaj, jemi shumë i kulturuar, shumë i fjeshëm, në këtë moment, jemi të guaj, jo e tjo. Mirë, po s'mund të hapet apsia për të reklamuar njërësit numra telefone. Unë nuk shikoj, i lutet. Po s'ishte vete, e dëgjuat të një mërë tjetër e i kryeta shëshada. Hapat atë një internet, po shikoj, jetë oja shteti, nuk jetë në Shqipëri, nuk është një tjo. E qarë, oke. E drejt, e pranoj brejten. Shkojmë një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pa. 24, pa. Përshëndetje atëre. Përshëndetje. Nga Vlora u këtë. Pa. Ule një pak zërin televizorit, se në vjeni ona. E kam urë zërin televizorit. Pa. Atëre, po s'jel një problem që e përjetoha dhije, në basi vajta për të paguar faturën e ujë, dhe që t'i drisht, faturën që jam thot, duhet të paguar një 3.000 lekë më tepër, se më t'i zonjë. 3.000 lekë? Taks bashkijete. Të vjetra, apo treja? Apo lek? 3.000 lek të vjetra. 300 lek, do me thëmë. 300 lek të reja, dhe akord. 300 lek, se vetëm lek ka. E po nejme ato të vjetëm, krasi me të vjetëm, kështu që. Pa. Pse ishte kjo? Dhe që vjem, spus, asë të gjemi të këtë punë, një. Asë ajo nuk dinë të dinë të përgjigje. Dhe që të tërja më, që dhja më e madhe është që në periodën e filelit, është rritur taksa e ujtë 50%. Po mirë. Tani nuk keni gazetarin tuaj në Vlorë të nderuar, merrni një informacion dhe jo, po kaca, gjithë paguajnë taksat e bashkisë tani paguajnë te ujë. 3000 lek, 300 lek. Po. Do të kësaj radhe hedhën në faturë 300 lek të reja shtes taksë bashkisë. Nuk del e specifikuar, do të dalit diçka për çfarë është ata. Ne jemi pensionistë, çfarë punë? Në çfarë? Jo, absolutisht.
Fatoria nuk ditë gjë, ngriti super. Çfarë të bëjmë ne? Kjo është. Po ka, vjen faturë, e keni atë faturën e shkruar? Po jo, më zëma nuk është në faturën e shkruar. Si nuk është? Po jo, më ku fatura njerë, vjen njerë, vjen. Unë vetë pagoj rregullisht, se ne pensionistët e kemi këtë. I natyrë kemi të rregullë, kur vim puna, ç'është jo shtesë. Pa ta e kanë në kompjuter, duhet ta kenë domethënë në kompjuter, për çfarë është kjo taksë? Po nuk dha asnjë shpjegim. E po, ju duhet ta pyesni ose ta merrni, ose do shkonin në bashki, pastaj do pyesni në bashki. Për çfarë? Po. Merrni informacion më detajuar. Pa edhe ju duhet merrni informacion. Si qytetar. Nuk marrim vetëm gazetarët. Qytetari është përgjegjës për veten e tij, rast par. Apo jo. Nuk dinte dim të përgjigje. Si? Nuk dinte fatorisht të dinte përgjigje. Po. Okej. Okay. Ja do pyesim në Vlorë thatë, a? Po pra në Vlorë. Okej. Okay. Mirë, ditë mirë. Mirupafshim. Mirupafshim. Shkojmë në tjetër telefonat tani. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shëndina mirë. Ju mirë. Jo, unë do më ai problem. Po. Jo, unë ka Tirana. Shpine kom tuk e tre guqonve, tifozit Tiranës, mote i e që u kom bleme i fjallë. Pa. Në sitema, asme Gjushe, asme Pajzoni, asme Tinamo. I vom ka bo për shtypje me i fjallë, sepse nodhin këto shere në stadion. Bje me i fjallë, ishte një lpita ku e dion më lajës. Qatë të e mon. Sigur e kështë e bon federatë, ta mon me e shkadarruat e kësmune dhe Tiranës me i fjallë, këtë gjithë e djerës, gjithë e sikëtet e thomë se bojë shërë e stadion, për do bojë shërë e stadion më dhe, se ti bif 5 erë ti, ishe të uta me Tironën dje, me thonë të rritën kisha koqin nuk që shku në stadion, ta shpashkrije, ta shofë Tironën, që nivelli është, po që t'ja hash hakun, atë farë dhe gjeje me i fjallë, t'ja hash hakun, 5 herë do të uta styra topit me dorë, t'u pastru zonën me bjerim shkel, me bjerim, me bjerim, e ku mos në vejesh aty e vla. Unë jam në nukëve të më bëjom në gjashtë të djekë. Disi mund po në vipi i hafsh ka majna, të hullë që ka hekrat, a e kupto, e t'ja hasha dhe tullën në dhoma ti, që bo me vla, pëse ha hakun me vla, gjinot përse hullin djekë të dhe, e thot nëse pëse bojë shërë stadiume, pëse bojë dhe shërë. Këto i po federata më taj. Këto i po federata, vetë alë titra e ka këty futbolin për turbë zodit, bigjos. Qëtet ka qëtet lajën e be javi më të lehtë që fund në stadion e ne shkatrojmë ne vaton. Si si bëse, si dilet nga kjo situatë? Dilet si nga kjo situatë dilet shumë e fjalë, kupton? Që të vetë federat një njerëz i mirë, të vetë sa njerëz të mirë, ta ndrojnë futbollin, jo ta kthejnë bigjos futbollin, a kupton? Ne këto arbitrat mendimin tëm këto nuk duhet shohin më birbil me sy. Ja, që t'ja është akun i fotbolisit, nuk e t'ja e mor me sporti, po që t'ja është djerësën e t'ja, që 3 vite e t'ja është djerësën e t'ja për 5 minuta t'ja t'ja, se kejtë sot bërbilti, heri bile bërbilit me vënesë, heri bile shpetë, djerë ka pojë e strada, heri nuk e t'jo në qarë piri, për t'ash, i t'a shokë aty dhe që është që më futbolit t'u t'i këtire, alpitrimi t'u t'i këtire, për gjinatë zotit më jam. E qartë, ju kuptova. Ha, mirupafshim. Kalofshim mirë. Shkojmë me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Po ndesha me këtë zotnin pak më fort çum. Not jam mirë çop zoti. Përshëndetje, mirëmëngjes. Jo, mashallah, se shumë i bukur këngë e djali i ri. Po do më të bëj pyetje, lutem si televizor. Po, uleni pak zërin televizorit, se në përsëritet. Më falë, vetëm ku ka nëj aksidenta, ku ka nëj mledhe qeveria, deni nëherë në përfshatra, në për... ku ka preferi me pasë, ku si e të në poplë. Dalim, dalim. Dalim, s'kemi vetëm kronika aksidentesh, në ka për familjet varfra, ka për... Po, mirë. Për rrugët prishme, për urat që s'janë. Po, mirë, falë nëjtë. Të është edhe i pyetje, kisha... A ka sindikata këj popull, ose si shqitën, a si blenë të sindikata që nuk njënë për halë që ka të popullit, që nga jugën veri? Nuk ka. Nuk ka sindikata të forta. Nuk ka. Ka ca që janë përpishën a i sa mundën, po s'ka. E pa, mirë, me i ka shmaraj pyqja. Mirë.
Qofse mbaron më kaq, po duhen krijuar, domthon kushdo mund t'i krijojë, apo jo? Po duhet më krijuar më se as ky ky popull an halla si dal kurkush zot më djal. Jo do t'i dalë zot vetes. Mos ku vetes pret t'i dalë zot. Po vetes vetëm e kap të furçë këmesa lopata me dalë. Jo pra jo, më kriju, ja krijo sindikata, pse vetëm me furkësh puna. Mirë, mirë, djalë, gjithë ka, gjithë mirat. Hajde, gjithë mirat. Shkojmë në një tjetër telefonat, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Po. Një invalid nga Lushnja. Si? Nga Lushnja. Si të verbre. Po. Një 24 e një. Po, po, një 24, jeni drejt për drejt. Shlisnë. E ngrit edhe aji korçari nga... nga po, pra, verbre, po nga... se kuptova mirë, thoshte me... Po se kuptova që medikamentesh, po mungojnë. Po, ja, pa nëjtë mua të të qaroj. Po. Ne përsërisim letrat e kembit një në 50-30, si ta jep kembi e pro në Tiranë. Po. Si rregullës tani nuk na kërkojnë ma atje, po bëjmë dokumenta 2 muaj para me qëllim që mos në ndërpriten lekët. A lekët bëtë fjallë, jo për ilaqët? Jo për ilaqët, po detyrmish, po nuk more 4, nuk t'japin një ilaqët ata. Po. Ne na kam prej dhe lekët tani, mujore që majmë atë në 100.000 lekëshin. Se? Po sepse s'ka nërë bashkia nuk dhije, se ato i ngushton bashkia, nuk, ka ikur kartela jonë, se këshu është regulli. Hmm. I bëjnë dokumenta 2 muaj para që kërkojnë ata vizitat e mjeku me fotografie me gjitha, ha? Shkojnë dokumenta vinë bashkia, fillon roka, do nën pa undër për gjoja regulli. Pa. Tani ka 4-5 muaj që në sta vinë dokumentat. Si s'ju vinë dokumentat? Nga, po, nga ku? Nga ku nuk vinë? Nuk... Në, në Tiranë ka një komision dhe Ministria të Drejtësisë. Ja, pra, kështu e nisim. Po, përpara... Ju ja çoni komisionet. Po, ne shkonim përpara dhe na kontrollonin atje. Tani e dërgoni ju dokumentat. Tani ne dërgojmë dokumentat 2 muaj para, gjëra me qëllim. Po, e kuptova. Tani komisioni ju a dërgon bashkive. I dërgon bashkive, ne s'kemi punë fare, ne kemi punë vetë, si bëjmë vetëm tek mjeku. Tani komisioni nuk ka dërguar bashkive. Po, si ka këto letrat? Tani, letrat bashkisë. Po pse? Po duke mos ma statusin e, a i thot i laset, po ne sabin lekët e vla që pan buk mojin. Po ju a ka pranuar, apo nuk u a pranon komisione statusin? Po, po e bimë e nani, shkrejnë përgjegja asë, po asjo. Si nuk... Je, jemi shumë, ata që ka në donën muaj tani, dhe përsejtë asë një sigarë, asë, po asjo. Po disave u ka shkuar në bashki? Jo, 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 jo. Për asnjë, do bashkia çfarë thotë, s'ka si komunikim me këtë komisionin. Po, po ku janë kornë bashkia shumë o brazer. Pa bashkia do të shqyrë që zinë leta një mësakuaj legët, e ke prasysh. E kemi problem dhe punë, dhe shoqata e Lushnjës, e të verbet Lushnjës. Po shoqata, s'ka komunikim me Ministrinë Shëndetësisë. Po kush të pre tani? Si kush të pre? Po ma, ka burokrasi të të mesme, di se me... Shiko, që të të besojnë ata, do të keni të vebër në shti, se sa i mëzicën për edaj për testarë dhe familjes. Njerë ata që i kanë. Jo, e qartë, fa. Interesoni në qikë. E qartë, për së përkuptoj problemin, do me thënë, ju thoni që komisione ish, në Ministrinë e Shëndetësisë nuk u a ka dërguar dokumentet bashkive, apo u a ka refuzuar statu, vazhdimin e statusit? Po po ta refuzoj këtë përgjigje ai në bashkë. Këtë përgjigje. Jo, thjesht nuk ka çuar dokumentat. Nuk është kryer fare asnjë përgjigje, as po as jo, po ne na presin lekë tani. Në gjithë Shqipërinë. Po un flas nga Lushnja, nuk e di gjithë Shqipërinë. Në Lushnjë ju pre, ju a kanë prerë apo tani vjen momenti që ju a presin lekët? Po ora na i kanë prerë rrogat. Sa kohë keni që smerni rrogën? Po kemi 2 muaj, 3 muaj. 2 muaj, 3 muaj që smerni rrogën, e për muajshme, të pagesën. 100.000 lekë ne presim që marrin. Se aji kërkon i lachet, pa ati si ka me lekët, qaj lachet do marri meri mursima, i kusë gjithë. Në qartë. Po që e u thonë bashki, asë gjë? Po, prinë për nënda, kur di komisioni, do i marrës lekët, po taj, aji kurtonë, si kur në e një miliardier, aji thotë, do i marrës lekët. Ja, do i marrës gjitha bashkë, të taj, kur të vi. Do i marrës bashkë, po qa do a unë la, qa do paguaj, qa do ashtu. Pa, e të mërë shmështë. Ne s'kemi miliardier, grupi shoqëror, mi vavë, mi dofti, më fatë keqin në këtë botë. Ja më jo, gjdo njeri, po se morim kohë atë të muajt. E kupton që ne kemi 24 orë në si natë ditë një loj vla në krevat. E kuptoj. Është grupi më fatë keqin, dhe nga paraplegjikët dhe teraplegjikët. Mirë, do... Të
lutem shumë interesuam. Do përpiqemi që të gjejmë mundësinë redaksit të interesojmë. Mirë u pafshim. Mirë u pafshim. Gjithë mirat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. 24. Po, po, jeni drejt për drejt. Po mirë. Po. Kanë aty çështje këtu në lagjetor, mëro, jo flas nga Velepoja. Po. Taksat e bashkisë na vijnë herë për herë. Në faturën e ujit. Në faturën e ujit. Po. Na u kushtoi 8000 lekë. 800 lekë. Na kena në faturën e ujit janë shtuar 8000 lekë. Po. 8000 lekë është gjelbrim si në fshat nuk ka, se gjelbrim kena bo, se kena ferra rruga vet. Po, mirë, gjelbrim. Tjetër, kena nëre që... Tani ju jeni familja apo biznes? Po që fa biznesi më fshatën lazje. Po, dhe më thonë 800 lekë ju ka ardhë juve taksa e gjelbrimit, po? Ujnat e zezda janë për si përfaqe. Kena një ambulans fshatit, si nuk shërben për kur, zhjone vesh me rritë i familje dërkuqa më rëndë. Kjo të ashtë ju ka ardhë, e për muajshme është kjo 800 lekë, apo... Po është i përherëshme. Apo në vitë? Ashtë i përhershëm, për çdo muaj. Për çdo muaj 800 lekë. Valdona dhe emi ka bon këto punë, tash nga s'pëdim se si me bon, po nga i nga fukarej këtu në shumë shumë shumë. Bashkia, po. Po nejse. Shumë që, ha. Për ambulancën nuk e nga ku me bon i gjilpon. A më kupto drejt. Për kupto? Një gjilpon, me bon i gjilpon do të me shkon qenë në shnetësore, edhe aty herë vjen e herë zvin. Pra kena shumë nevoj edhe kena shumë probleme. Halal të në për rrugat si kene na, urina në katë randë, kush masha nuk merë, kush ve punë e fushatave të elektorale, të në shprazën e vinë këtë me marë votat. Pa. Pra na i lutë në në dragoni ka sëtare, se për ne kena nevoj shumë. E që, pa. Lajë e reshiri. Të shë janë kese ju është që zdoni të paguani taksën, apo që doni jo, shërbimet? Jo. Si është? Fatura ujtë ka kemë 10000 lekë. Po, po le fatua, është taksa aty, taksa bashkisë. Nëse jeni në dakord me paguajnë, se ujë e drita do të më paguajë sa më pas shtetnor. Po. Pra, kur është 8000 lekësh, unë fshat nuk kam ndryshim. Unë fshat nuk kam gjelbrim. Po çikur është ky 8000 lekësh që është thuar? Po 8000 lekësh, 80000 lekësh, apo 18000 lekë fatura. Ku çikur është thuar kjo? Çikur ka 3 muaj. 3 muaj. 3 muaj, është në vazhdim. Po mirë, tash për 3 muaj ndryshojnë, do paguhet njëherë taksa, pastaj do krijohen shërbimet. Tani problemi është ju duket taksa lart. Do doni të paguani më pak apo si? O ti shoku gazetar, ne na takohet si taksat me paguese ton shteti shqiptarmohet me taksa. Po, shumë mirë. A kupton? Po, kjo është një taksë shumë e madhe. E pra. U jam pensionist për shembull, invalid pensionist. Këtë do të thonë. A marr ilaçet, a paguaj dritat. A paguaj taksa tjera, si ka bolë, sa të duesh, pra, na dojnë edhe më ushqive, dojnë edhe më hangër. Në qërë. A kupton? Rrugat janë për i bretë, me hinë në lagjeteme, duhet një kundragas me vuhën, hunë, ushtarak mundësisht, se nuk të lënë era e keshë, e bonja vetë. Në qërë. Mirë. Ju falë në rejlë, ju përgjëzëj, këna shpresë të ju. Ju faleminderit edhe juve, ju urojë gjithëve një fundjavë të bark. Ky është momenti për ta mbyllur tani për sot koha për të zgjuar. Gjithë mirat.